Par sot pritet të vendoset nga konferenca e kryetarëve data së kurdë të mbledhjet parlamentin e posaçme në seancë të posaçme për të konsumuar raundin e parë të votimit. Partia Socialiste ka propozuar datën 16 maj të hënën e ardhshme për pikërisht për raundin e parë të votimit. E deri në ditën e hënë, 16 maj, pra duke nisur nga përfundimi i kësaj mbledhjeje së konferencës së kryetarëve, palët do të kenë në dispozicion këto ditë për sa i përket negociatave të mundshme me njëra tjetrën për gjetjen mundësisht, nëse do të jetë mundur, e një emri konsensual për t'ia dërguar parlamentit në seancën e 16 maj. Ne jemi është bërë publike dhe ne jemi mësuar, kemi mësuar tashmë platformën e shpallur nga Enkeleda Liberi në emër të Partisë Demokratike, sipas të cilit presidenti, kandidatura e ardhshme për president e Republikës duhet të jetë së pari një antikomunist dhe sigurisht të ketë të mos ketë asnjë njollë në biografinë e tij për sa i përket procesit të dekriminalizimit. Por kjo platformë duket se nuk është mirëpritur nga Partia Socialiste, pasi ka qenë qendrimi i socialistëve. E ka refuzuar të themi e ka këtë platformë të Enkeleda Libeajt duke theksuar se Partia Socialiste ka të drejtën e saj dhe ajo të propozoj emra kandidatura. Gjithsesi këto janë ditët e cilat palët do të konsultohen me njëra tjetra, mund të kemi negociata, mund të kemi pse jo edhe takime nëse do të arrihet të hidhen të themi ato gurët e parë të ngrehinës kompromisit të mundshëm politik mes palëve për të shkuar të hënën e ardhshme në seancën parlamentare. Por të paktën deri tani duket nga qëndrimet e palëve duket se është do jetë e vështirë për të pasur një emër konsensual zoti Alidea për seancën e seancës. Ka deklaruar që do të shkojnë në seancë në takimin e mbledhjes së konferencës kryetarëve jo për negociata, por diskutime të cilat do të duhet të jenë të frytshme. Kush do të jenë të pranishëm sot? Kush do ta shoqërojë zotin Alibeaj? Zotin në konferencën e kryetarëve është përcaktuar se në konferencën e kryetarëve e cila drejtohet nga kryetarja e kuvendit marrin pjesë kryetarët e grupeve parlamentare. Pra, kësaj nga opozita do të jetë zoti Enkeleda Libeaj, pritet të jetë zonja Mesila Doda. Nuk kam informacion nëse do të jetë Fatmir Mediu apo jo. Do të jetë nga krau i majorancës do të jetë Auland Balla, sekretari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Do jenë dhe të gjithë kryetarët e grupit e komisioneve parlamentare, si edhe ministra për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spirpali. Por konferenca e kryetarëve ditën e sotme përveç në deklarate politike të mundshme që nuk më njanohet në këtë konferencë në këtë mbledhje, konferenca e kryetarëve do të ketë detyrën për caktimin e seancës plenare të posaçme për raundin e parë të votimit, e cila nga Partia Socialiste propozohet të jetë data 16 maj. Pyeta sepse kush do të jetë me zotin Alibeaj sot në krah të opozitës, për sa kohë vetë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike kanë qenë vetëm 22 deputet, ndaj përveç listës atyre që mbështesin Foltoren që janë distancuar prej razi, pikërisht duke mos e njohur zotin Alibeaj si kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kemi dhe një grupim tjetër që i duket se është më neutral më asnjëanës, ndaj ishte me interes për ditur nëse do të ketë edhe deputet të cilët nuk kanë qenë pjesë të mbledhjes së grupit parlamentar, por që do të jenë si në detyrën e kryetarëve të komisioneve për të qenë pjesë e kësaj mbledhjeje. Mirë, një ngana tjetër dua të ndalem pak edhe tek Partia Socialiste Ergys, sepse 16 maj është data e parë, propozimi i parë publik që është bërë pikërisht nga socialistët. A janë gati këta të fundit për të pasur emra, është bërë rezumeja, sitja e emrave të fundit të cilët janë dorëzuar nga deputetët për të ardhur më pas tek një proces i cili mund sjelli 2 apo 3 kandidatura më të sigurta të Partisë Socialiste? Partia Socialiste, komisioni, të themi komisioni ngritur nga Partia Socialiste i përbër komision negocues, por edhe komisioni i filtrimit të gjitha emrave të propozuar i përbër nga kreu grupit parlamentar të Auland Balla, sekretari përgjithshëm Damian Gjiknuri dhe ministre Elisa Spiropali, po kalojnë të gjithë emrat në filtrat përkatës, por deri më tani nuk kemi asnjë emër nga Partia Socialiste për të propozuar si kandidat për president. Partia Socialiste duket se po tregohet e kujdesshme për sa i përket propozimit të një emri, duke i mëshuar më shumë të paktën për momentin arritjes, pse jo të një konsensusi me opozitën në parlament për një president konsensual dhe të gjithë pranueshëm. Kjo
konsensusi dhe gjithpranimi, pra një figure gjithpranueshëm, ka qenë kryefjala e deklaratave të kryeministrit Edi Rama dhe zyrtarëve të lartë të Partisë Socialiste. Synohet një konsensus me opozitën për tre raundet e parë, të cilat kushtetuta i dikton si të tilla, pra për arritjen e një konsensusi politik. Dhe nëse sigurisht nëse nuk do të ketë një konsensus politik, atëherë majoranca është e ka bërë të qartë që do ta votojë vetme kandidatin për president, pasi edhe kushtetuta numrat që ka ajo në parlament ja lejojnë një gjë të tillë. Nëse në raundin e 4 dhe të 5 mjaftojnë 71 vota deputetësh për të zgjedhur kreun e ardhshëm të shtetit. Pra me një llogarit ftohtë Ergys duke Me një llogarit ftohtë duke pasur numrat në xhep, Partia Socialiste duket si e vështirë për të pranuar propozimin mekanizmin zhbllokues të zgjedhjes presidentit që vjen nga drafti Ali Beaj, ku majoranca do të vjetë përballë zgjedhjes së 4 kandidatëve për të selektuar 2 prej tyre, apo jo? Marcela, këto janë çështje më shumë tip të retorikës politike. Sigurisht opozita ka të drejtën e saj të thotë fjalën e saj, të hedhë ajo platformat e saj, sikundër edhe majoranca ka të drejtën e saj të bëj deklarata qëndrime politike. Këto më së shumti janë retorika politike në një situatë, në një debat për një çështje shumë të ndjeshme dhe të nxehtë, siç është zgjedhja e presidentit të Republikës. Janë ditët e para të deklaratave të procesit, por sigurisht me kalimin e kohës mund të kemi pse jo edhe një ulje të tonëve me qëllimin për arritjen e një konsensu, një si politik, kompromisi politik për një emër të gjithpranueshëm për president të Republikës. Por gjithmonë jemi mësuar në proceset të tilla të rëndësishme politike, gjithmonë në ditët e para tempi i mbahet shumë i lartë, retorikat janë të forta të larta edhe për të kaluar më pas eventualisht në gjetjen e një emëruesi të përbashkët. Këtë po synojnë të dyja palët, pikërisht konsensusin, mundësisht konsensusin për një emër presidentit të Republikës të gjithpranuarsh. E qartë. Mirë, Ergys, falenderoj për këto detaje, qëndrojmë në komunikime të tjera me të filluar dhe mbledhja e konferencës sekretare. Faleminderit për momentin. Faleminderit ju. Mirë, në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë me